të ndëruar deputet, të gjithë e di mirë dhe po e pranojmë të gjithë se themelimi gjykatës speciale vjen si pasojë dështimit të sistemit tonë të drejtësisë. Përgjegjës për këtë gjendje janë ata që kanë bajtur dritash pushtetet dhe i kanë shtrirë ato deri në gjykatore, ku atje njerëzit e tyre që i thon vetes gjykatës dhe prokuror të betuar në panshmëri, ndershmëri dhe profesionalizëm, kryejnë obligimet ditore ndaj partive politike dhe grupeve të interesit të cilat i shantazhojnë ata në raste të ndryshme varësisht se ku preken interesat e tyre. Pra ne gjithë e dim se sistemi ynë i ashtu quajtur i drejtësisë është larg më i mirë në të bërit pa drejtësi. E dim të gjithë se lufta e ushtrisë qlirimtare të Kosovës nuk mund të njëloset nga individ që pretendohet se kanë kryer krime. Lufta e UÇK-s ka qenë luftë e popullit Kosovës për liri dhe pavarësi dhe asesi luftë për të vënë pa drejtësi, duke i amnistuar individët për krimet e pretenduara. Unë kam antarë të ngushtë të familjes dhe miqë të shumtë që kanë qenë pjesë aktive ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Asnjëri nga ata nuk është kundër gjykatës speciale, sepse ata nuk kanë luftuar që pa drejtësia të mbizotrojë në Kosovë. Ata kanë luftuar për një shtetës e drejtës të cilin ne kemi dështuar të jetësojmë. Të nderuar deputet, ju e dini mirë se sa familje sillen vërdall prokurorive në pritje të ndonjë rezultati të hetimeve që do të qonte në zbardhjen e rasteve të vrasjeve të më të dashurve të tyre. Ju e dini se sa vrasje janë zbuluar deri sot. E dini mirë se sa dosjet kompletuara që ndrojnë të mbyllura në përsirtar për shkak të mungesës së guximit për t'u thënë e vërteta. Ju e dini se përveç kësaj kemi dështuar totalisht në sistemin e mbrojtjes së dëshmitarve. E dini mirë se sa dëshmitar janë vrarë, sa të tjerëve u është mbyllur goja me forma të ndryshme kërcënimi dhe shantazhi, dhe sa të tillë ndodhen në shtete të huaja me identitet të ndryshuar në pritje të dhënjes së dëshmisë, sepse nuk ndjehen të sigurt në vendin e tyre për ta thënë një të vërtetë që ata e kanë parë me sytë e tyre. Ju jeni në dieni po ashtu se edhe në burgjet e Kosovës kemi dëshmitar të mbrojtur, të cilët presin pa shpresë për dhënje të dëshmive për krime mizore dhe fillimin e proceseve të reja gjyqësore të cilat prolongohen po ashtu nga politika. Andaj është e turpshme të refuzohet themelimi i gjykatës speciale, kur ne jemi ata që vetë dështuam që 16 vjet të bëjmë drejtësi. Ju faleminderit. Armand Zemaj.